jetë një nga qarqet e zjarrit më 25 prill. Betejë e partive politike për të maksimalizuar votën në terren do të jetë e ashpër në kryeqendrën e veriut, por llogarit liderët e partive politike do duhet të bëjnë edhe me apelin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, se listat duhet të jenë të pastra. Mirëmbrëma, unë jam Marcela Karapanço dhe takohemi së bashku në Frontline në një tjetër betejë edhe këtë të mërkurë. Sigla. Përshëndetje për gjithë nderuar teleshikues të Frontline, do të flasim për Shkodrën, betejë për Shkodrën do të jetë betejë e rradhës në Frontline këtu në vijën e parë, sigurisht për të diskutuar se si do të jetë betejë për kryeqendrën e veriut. Un kam në studio zotin Ilir Beqaj, I cili është edhe drejtuesi politik I Partisë Socialiste në këtë qark. Zoti Beqaj, faleminderit që jeni në Frontline. Mirëmbrëma, faleminderit për ftesën, për gëzimin për emisionin e ri. Faleminderit. Si duket situata në Shkodër? Ju jeni deleguari dhe keni shkuar rishtazi në qarkun e Shkodrës. Aktualisht për çfarë situate politike mund të flasim në Shkodër? Praktikisht situata është parazgjedhore, pra ka një ndjeshmëri të plotë që zgjedhjet po afrojnë, e shoqëruar kjo me situatën që ka rënë vendi prej pandemisë, qoftë nga ana shëndetësore, po qoftë edhe nga ana ekonomike, por edhe në Shkodër specifikisht deri para dy javësh e gjysmë kishim ende prezencë të ujit që kishte dalë nga shtrati I lumit në pjesën e në Shkodrës. Të gjitha këto sigurisht që ndikojnë në jetën e përditshme dhe në kontekstin e përgatitjes betejës elektorale, aq më shumë që kjo betejë do të vazhdojë të zhvillohet në kushtet e kufizimeve prej pandemisë. Pra takimet e mëdha do të jenë të pamundura, kjo që ka bërë që takimet jenë më të vogla, të punohet më shumë online, të ketë më shumë gjëra që bëhen në Zoom apo komunikime në rrjetet sociale. Pse duhet të votoj Shkodra Partinë Socialiste? Ju po kërkoni një mandat të tretë atje. Për çfarë duhet ju votojnë? Kur ndër vite Shkodra vjen të vuajë problemin e përmbytjeve, shkaqet të tjera janë papunësia, probleme të cilët qytetarët e Shkodrës I ndjejnë përditë. Pse duhet një vot për një mandat të tretë për socialistët atje? Unë besoj se ne kemi të drejtë të kërkojmë votën për të përfunduar punën që kemi nisur, për të vijuar me projekte të mëdha konkrete që kemi për Shkodrën dhe në Shkodër, të cilat janë të miratura si financime, po përgatitën projektet dhe po do të fillojnë procedurat e prokurimit, të lidhen me infrastrukturën rrugore, me energjinë, me furnizimin me ujë të pishëm, në shëndetësi, në arsim, në turizëm, apo në funksion të turizmit dhe pse do të drejtohet turizëm, por edhe sepse ne besoj se kemi treguar që jemi të zot për të përballur edhe me betejat që kemi sot. Kryesisht me Covidin, sepse ndoshta pjesa e tërmetit nuk ndihet në Shkodër, por me Covidin aspektin shëndetësor dhe në aspektin ekonomik. Po, por një banori që është përmbytur shtëpia, që janë mbytur gjithë gjalla atje, si do t'ja kërkoni votën kur për kaq shumë vite ata sërish I vuajnë të njëjtat pasoja, qoftë me shirat më të pakta? E para nuk është fjala për shirat më të pakta. Rreshtet e shiut në këtë janar kanë qenë më të larta se në shumë vite, shumë më të larta edhe se përmbytjet e 2010-s që kanë qenë për masa shumë të mëdha. Nuk ka asnjë gjë krer gjë të gjallë të humbur. Nuk ka asnjë shtëpi të përmbytur. Ka patur vetëm 5 shtëpi që u zhdashur lëvizin, ndërsa shtëpitë e tjera kanë patur prezencë të ujit në borë, po jo në banesën e tyre. Janë hektarë të tërë tokash të cilat kanë qenë të nën ujë. Janë territore nga nisja e vitit të ri. Janë territore të cilat zakonisht në këtë stinë të dimrit, në atë pjesë të Shqipërisë, përgjithsisht tradicionalisht nuk janë kultivuar me kultura dimrore. Janë kultivuar përgjithsisht nga marsi deri në tetor. Sigurisht është e domosdoshme të kultivohen për ushqimin, për baktin dhe ne dora dorës po vazhdojmë të plotësojmë deficitet që banorëve u kanë krijuar tek pjesa e ushqimit të baktisë. Ndërkohë që unë besoj se gjë që në fakt thuhet me plot gojen për ditë në Shkodër, ka patur një menaxhim optimal të kaskadës e cila ka sjell që situata të mos jetë shumë e rëndë, sepse është e provuar dhe dukshme në Shkodër që rreshtjet kryesisht kësa herë e kanë dominuar në liqen. Liqeni nuk ka lidhje me shkarkimet e kaskadës, liqeni lidhet me shkarkimet që bën cemi,
një lum I Malizi, apo me pjesën e Kirit që sjell dhe bashkohet me drejtimin kuvjen bun. Prandaj për këtë arsye them që nuk ka asnjë justifikim, ndërkohë një arsye tjetër pse pasojat nuk kanë qenë si dikushme, kanë qenë dhe ndërhyrje sistematike që janë bërë në vite, në këto 7 vjet, për të përmirësuar sistemin e kullimit dhe për përforcuar arginaturat për gjatë lumit buna. E qartë, zoti Beqaj, a do t'jeni ju në krye të listës që do t'jetë për Shkodrën në zgjedhjet e 25 prillit? Unë do t'jem në listën e qarkut Shkodrës, ndërkohë që ne po vlerësojmë në kryesinë e PS-s pozicionimin përgjithsisht të drejtuesve politik të qarqeve, dhe ndoshta do të vim me një propozim që drejtuesve politik të jenë aty ku është objektivi elektoral, siç ka qenë shembull në dy qarqe për shembull zgjedhjet e mëparshme. Zgjedhjet e mëparshme. Ishte Zoti Ruçi i 8 apo Zoti Braçaj 9 që janë kandiduar. Zgjedhjet e mëparshme. Po. Kështu që aq më shumë që kësaj here praktikisht nuk kemi më atë pjesën e listës klasike të mbyllur, kësaj here kemi edhe një listë më të hapur. Duke presupozuar që në qarku I Shkodrës ka 11 mandate, në cili është limiti I mandateve që synon Partia Socialiste për të rëmbyer këtë radhë? Ne nisemi nga sa kemi marrë në kaluar, ne kemi marrë 4 mandate. Madje është hera e tretë që ka kërkuar filluar ky sistem zgjedhor në Shqipëri që PS-ja merr 4 mandate në qarkun e Shkodrës, edhe pse dominancë jo, Shkodrës. Edhe pse diferenca herën e fundit me PD-n ka qenë po, jo e madhe. Po, shifrat. Ka qenë jo e madhe, por ne edhe kësaj herë synimin e kemi për 4 mandate. Pra nuk do të kërkoni ta keni ju Shkodrën. Synimi jonë është për 4 mandate, përse me këto 4 mandate ne besoj se bëjmë njëtin kontribut si në 2017 për të garantuar një mazhorancë solide vetëm të PS-s për të vijuar ju a thash projektet e nisura dhe për të fituar betejat e rëndësishme që me cilët ndeshet vendit. Pra, presupozohet që ju do t'jeni i katërti në listën e Shkodrës, sipas vendimarrjes që do jetë me kryesinë e Partisë Socialiste. Kur të merret vendimarrja, atëherë do të jetë dhe publike. E qartë. Duke ju referuar qarkut të Shkodrës, do na ndihmoj edhe regjia me grafikën. Në 2017-ën, Partia Socialiste dhe Partia Demokratike kanë lëvizur me rreth 1500 vota. Pra, kemi lëvizjen socialiste për integrim me një mandat, Partinë Socialiste me 4 mandate, Partinë Demokratike 5 mandate dhe PSD-n kemi me 1 mandat. Ajo çfarë në fakt është interesante zoti Beqaj që lidhet pikërisht me zgjedhjet e 2017-s, janë 924 votat e librës që këtë radhë duket se nuk do të jenë vota në rang të Shqipërisë, ato mund të jenë një pikë ujë e vogël në oqean, por atje mund bën diferencën për shkak të 1500 votave që ju keni pasur me Partinë Demokratike. Pra diferencë. Janë vota që sot, pra në zgjedhjet e 25 prillit mund të përkthehen, e keni përthithur ju këtë elektorat, mund të jenë të Partisë Socialiste? Janë përgjithsisht të majta, përveç një sasie shumë të vogël që ka qenë besoj një votë e lidhur me figurën e personit që ka përfaqësuar librin, që ka qenë në atë moment Mimoza Hafizi. Përsa I përket votave të librës. Ka dhe diçka që është prapë interesante, 2000 diçka vota më shumë, janë në atë kohë të PDU-s, edhe ato janë vota që kësaj herë besoj se nuk do të jenë PDU-s, por do të jenë të shpërndara midis Ju si e parashihni garën e 25 prillit? Ndërkohë që ka spektrin e djathtë, ka edhe partitë të reja politike. Patjetër. Zonja Topalli, Zonja Topalli është prezantuar edhe partia e Zotit Pathozi, Bindja Demokratike. Pra, situata është goxha e alarmishme dhe do të jetë besoj një nga betejat më të ndezura, ajo që do të jetë në qarkun e Shkodrës, sepse ka shumë konkurrencë kësaj herë. Vetë një nga qarqet e zjarrit që ka afrimin më të madh paktën në 2017-ën, por për zonjën Topalli, e cila do të jetë në Shkodër, e shihni nëse do të ketë një lloj bashkëpunimi pas 25 prillit me të, si e mendoni? Do të jetë dëshini kundërshtare, shihni vota që shkojnë për opozitën apo mund të ketë një lloj komunikimi me të? Unë besoj se ne jemi të përgatitur që të kemi 4 mandate në Shkodër, do të më shumë se 72 mandate në Shqipëri. Që do të thotë do duhet. Pas keni ulur disi stekën, zoti Rama ka kërkuar 800.000 vota paktën për 74 mandate. Unë thash më shumë se 72. Dhe nga 73 që ketë 79, është e gjitha mbi 72. Jo, duke qenë se zoti Rama ka kërkuar shumë herë në mbledhjet e kryesisë që 74 mandate të ruhen. Tani kemi çuar në nivelin 72. Unë ju thash, nuk u thash 72, unë thash 74 dhe më shumë se 72. Ndërkohë që sigurisht në kuvendin e ardhshëm besoj se vendi do të ketë nevojë përsëri për të marrë reforma të rëndësishme, të cilat shkojnë përtej 71 mandateve. Ka ligje që bëhen me
me 84, ka nevojë për 93 vota deputetësh, kështu që përgjithsisht besoj se nuk ka pse ne pas krijimit të parlamentit të ri të mos vendosim ura bashkëpunimi me çdo që është interesuar për zhvillimin e vendit, për integrimin evropian, për forcimin e demokracisë, për përfundimin e reformës në drejtësi, e cila realisht po të shikosh mënyrën se si qasen ndoshta jo dy partitë kryesore opozitare, po figurat kryesore që ato i mbajnë të lidhura pas vetes, Meta dhe Berisha, me reformën e drejtësisë është shumë e rrezikuar nëse do të ketë një kthim mbrapa të pjesës së majorancës. Po, e qartë, po në fakt ju kërkoni mandatin e tretë për qeverisje, por edhe mandate të ruani statukon që keni me 4 mandate. A mendoni që rrezikojeni pak edhe nga vetë konsumimi që i është bërë 2 mandateve qeverisjes? Sigurisht, e keni këtë marzh të diferencës? Sigurisht që qeverisja prodhon konsum, por prodhon edhe reforma. Praktikisht, vërtet ka konsum, po që nga një janari, biznesi vogël ka taksën zero në Shqipëri, që nuk është gjë e vogël. Që nga një janari paga minimale është 300.000 lekë. Që nga një janari deri në 140 milion nuk ka TVSH. Që nga një janari për fshatarët nafta është pa taksa. Kështu që këto janë gjitha pjesë. Gjithmonë këto që rendisni zoti Beqaj janë gjithmonë nga një janari i atij viti elektoral. Jo, jo. Mund të ishin 2020, mund të ishin 2019. Reformat tona kanë qenë hapas hapi, e filluam me taksën 10 për biznesin, arritëm në momentin e taksa 5, erdhëm me taksa 0. Vendi kaloi situatë të vështirë me tërmetin, vendi po kalon situatë të vështirë ekonomike edhe prej pandemisë, dhe praktikisht për sa kohë mandati është 4 vjeçar, ka një pjesë të reformave që bëhen muajin e parë, po bëhen gjithatë dhe vazhdojnë të bëhen reforma deri në muajin e fundit. Ja, duat ndalem pak sërish tek listat që do jenë në qarkun e Shkodrës. Zoti Bushati do të jetë në lista? Derisa listat akoma nuk janë diskutuar në kryesi, nuk mund të nxjerrim detajet e listave. E keni pasur zotin Bushati në komunikimet, në takimet që ju keni bërë, qoftë në të rreth të ngushtë me më pak se 10 persona? Edhe njëherë, se si do të jetë lista, besoj se jemi dakord që do të jetë gjë e diskutuar në kryesi dhe pastaj e bërë publike. Lista ka deputet aktual, ka dhe prurje të reja. Sigurisht edhe nga moshat, edhe nga gjinia, edhe nga kontributet dhe nga eksperiencat personale. Pra, zotin Bushati, nuk do të shohim në Shkodër? Ka qenë me ju apo jo në përgjatë fushatës që ju bëni? Fushata s'ka filluar në aktivitetet. Kemi qenë gjatë gjithë kohës në aktivitetet. Vetëm emrin nuk e quajmë fushatë. Në aktivitetet që ne kemi bërë atje, zoti Bushati nuk ka qenë prezant. Nuk ka qenë. Ka ndonjë mesazh pas mungesës së tij? Jo, s'ka lidhje me mesazhe fare. Ju si drejtues politik i qarkut, komunikime me të? Po. Si drejtues politik, edhe shoqërore dhe miqësore dhe kolegësh, të gjithë spektrit. Sa janë shanset që zoti Bushati, si një nga kritikët, në fakt që është përfolur së fundi, mund të mos jetë në zgjedhjet, si kandidat në zgjedhjet 25 prill? Përgatitja e listës nuk është çështje shansesh. Ka çështje e formimit të një skuadre me të cilën ndeshësh betejën elektorale. Pra edhe nga largimi si ministër, edhe tashmë mund të kemi një largim zotit Bushati edhe nga listat? Besoj se për çështjen e ministrit nuk është diskutim që bëjmë bashkë, sepse është pjesë e kabinetit. Duke qenë, ju pyes ju sepse jeni drejtues politik i qarkut dhe duhet të dini se kush janë në krahët tuaj për të bërë fushatën. Sigurisht që e di, po do thash, kur të dalë lista, atë do të publiko. Edhe unë kam qenë dikur ministër, s'kam pjo më ministër, më 4 vjetë që s'jam më ministër, kështu që... Gjithsesi mbetet për t'u parë nëse zoti Bushati do tjetë ose jo në zgjedhjen e krye socialistit. Ju keni kryesin për gjatë ditës së hënë për para se të dorëzojnë listat? Do të djelen atë hënë, nuk jam shumë i sigur. Dhe më pas do të dorëzojnë në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve. Si brënda fateve... Sa risi mund të shohim në qarkun e Shkodrës me kandidatët? Sa prurje të reja? Qoftë edhe nga platforma për deputetin që duam? Do të ketë mjaftueshëm prurje të reja, goxham. Rikonfirmime deputetesh? Edhe aty ka, pra pjesë të atyre që vazhdojnë mandat, eksperiencën parlamentare, prej vitesh apo më të re, dhe ata që vinë për herë të parë. Zonja Hysi sot në fakt do të Beqaj, teksa ishte në News 24, më njëherë pas momentit që njoftoi se nuk do të ishte më pjesë e kandidimit, pra për zgjedhjet e 25 prillit, deklaroi se një mandat në opozitë dhe dy mandate në qeverisje ishin mjaftueshëm për të lënë radhën
fëmijëve, sikurse e quajti edhe zoti vet zoti Rama, por edhe zysh Vasilika, sikurse shpesh herë ajo quhet nga të gjithë kolegët, duke qenë se ka një eksperiencë të gjatë në përsa i përket mësimdhënies në akademike, tha se duhet pra nuk ishte çfarë të jepte më. A mendoni që ky është një mesazh që duhet ta ndjekin jo vetëm deputetët e tjerë, pra konsumimi për 12 vite duke qenë në opozitë, a është ky një mesazh për shembull për qeverinë Rama që konsumimi 8 vjet në qeverisje duhet i lë stafetën të tjerëve? Unë besoj po të marrin vetë skuadrën e qeverisë, ka patur goxha rinovime, përmirësime, ndryshime si element ministrash, po të marrim që nga shtatori i 2013-s për duke lënë më një anë lëse që ato ka qenë pjesë e koalicionit tonë, figura politike apo jo politike të përfshira nga bota e shoqërisë civile apo profesionale apo akademike dhe pasaj të bërë aktive në politikë janë shumë. Ndërsa lidhur me atë çfarë thot kolega Hysi, çështja është edhe një lloj ndjeshmërie dhe vokacioni personal. Mirë, do të qëndrojmë sërish tek zgjedhjet e zoti Beqaj, do të kërkoj tani ndihmën e regjisë për të ndjekur insertin e radhës. Ka pasur një apel të fortë nga ana e Shteteve të Bashkuara të Amerikës për të pasur lista të pastra, askush mos i prek, askush mos i bëj pis, ne kemi insertin dhe kthehemi sërish në studio.